Estambelas do Tocorros. Në një fshat jeton të një njeri i varfër. Gruaja e ti e mblidhte kajmakun të cilin a i e shiste dhe nga ky fitim ata jetonin. Fshatari kajmakun që e përgatiste gruaja e ti në topa prej 1 kilogrami, ja dërgon të shitësit në treg. Një ditë, shitësit dyshoi në peshën e kajmakut. Mori kajmakun, e vuri mbi peshore dhe e pa se pesha e ti ishte vetëm 900 gram. Atë shumë më zemrua sa që mezi priste të takon të fshatarin e varfër. Kur arriti fshatari, a i i bërtiti ati. Unë nga ti e marë kajmakun, duke besuar se a i peshon 1 kilogram, por kur e peshova a i ishte vetëm 900 gram. 100 gram më pak se ajo që unë e paguaj. Fshatari turpruar, uli kokën dhe tha: Zotëri i nderuar, unë në shtëpinë time nuk kam peshore, por nga ti kam bler 1 kilogram sheqer, prandaj me masën e sheqerit, unë e peshoj kajmakun që ta shesë.